e planifikimit territorit. Kandidati i menaxhuancës për bashkinë e Tiranës ka dyqur shqetësimet e banorëve të njësisë nr. 3. Veliaj u ka bërë thirrje qytetarëve ta ndihmojnë për ta çuar Tiranën në drejtimin e duhur. 50 ditë për ta kthyer Tiranën në drejtimin e duhur dhe 50 ditë për të fituar bashkinë më të madhe të vendit dhe për ta kthyer nga bashkia më e falimentuar në bashkinë më të suksesshme gjithë bashk. Partin më të ndroni, po Tiranën duhet ta çojmë në drejtimin e duhur. Nëse kemi bërë diçka, imagjino sa shumë mund bëjmë nëse bashkë me qeverinë qendrore. Kemi dhe bashkinë për ta çuar Tiranën drejtimin e duhur dhe nga bashkia fundit ta çojmë prap bashkinë e parë ashtu siç e meriton. Veliaj nuk ka kursyer as kritikat për kryetarin aktual të bashkisë Lulzim Basha. Kur jeton Holland dhe kur nuk e ndjen këtë realitet, kur nuk të prek këmba balt, kur jetër kohën maj avionit, kur nga shqupi nuk shkon dot as në trotuar se makinën e parkon trotuar dhe sa del nga bashkia direkt ke makina, sigurisht që se kupton që ky është një qytet zhulës. Unë e di që 4 vite, ky qytet është lënë harres. Ajo që unë premtoj është që ne në bashki nuk do kemi me një qaraman, sepse një bashki e falimentuar, që as fiton lek vet, as nuk shpenzon leket që japin tjerët, nuk është bashkia që meritojmë ne. Kandidati i majorancës tha se Tirana meriton një kryetar bashkie me kohë të plot, ndërsa ftoi në debat rivalin e tij në garë Halim Kosovën. Kryetarin e mini bashkisë me gjithë kolegët e tjerë,